Shkollanën vjeçare Gjergj Vat Martini në Velipoj hapi dyert këtë të hënë për 8 nxënës të rinj. Janë fëmijët e familjeve të prekura nga tërmeti, të cilat prej 4 ditësh janë strehuar në një hotel në Velipoj. Pasi kanë ngrënë vaktin e mëngjesit, ata u transportuan me autobus nga hoteli deri tek shkolla në praninë të psikologëve teksa shoqëroheshin edhe nga drejtoresha e shkollës. Nga 16 fëmijë që ndollën të strehuar në Velipoj, ditën e sot me vetëm 8 prej tyre pranuan me shumë dëshirë që të shkojnë në shkollë, madje janë të gëzuar që do të njohin shok dhe shoqe të reja në klasë. Ndjehemi shumë mirë dhe në të njëjtën kohë shumë të lumtur. Keni qef të njihni shok, shoqe të reja në shkollë? Po. Si e keni përjetuar pak a shumë ngjarje? Po, kemi pas shumë frikë, gjithë ishin të tmerruar, por tani ka kaluar. Këto ditë që keni qëndruar këtu në Velipoj, si po ndiheni në praninë e psikologëve, mjekëve? Jo, po ndiheni shumë mirë. Mirë. A keni qef që po shkoni në shkollë me njëf shok, po, shoqe të reja? Po, i kam qef. Po, kam motër. Edhe motra po shkon sot shkollë? Po. Ja kush. Në Velipoj janë të akomoduar rreth 120 persona nga zona Durrësit. Fillimisht janë strehuar rreth 78 persona, ndërkohë mbrëmjen e djeshme në hotelin, i cili ka hapur dyert për të pastrehet, kanë bërritur edhe 41 persona të tjerë bashkë me fëmijët e tyre. Ashtu si shumë qytete të tjera, edhe Shkodra është solidarizuar me këto familje, pothuajse pjesa më e madhe e hoteleve kanë hapur dyert për të mikpritur familjet e pastreha nga Durrësi, Tirana, Laçi apo Lezhë.